E pikërisht për këtë temë do të realizoj lidhjen direkte edhe Sofia, e cila tashmë është gati, kështu që ja kalon një herë fjalën. Përshëndetje Sofia. Përshëndetje pranvera juve dhe të gjithë shikuesve të cilët janë duke na ndjekur në këtë orë të mëngjesit. Fillimisht paraprakisht ju keni parë storinë e përgatitur nga kolegja lidhur me vaksinimin, mirëpo për gjendjen me COVID-19 në Kosovë, gjendjen aktuale për vaksinimin për gripet sezonale dhe shumë të tjera, do të informohemi nga vetë infektologu Ilir Tolaj, të cilin e kam kënaqësinë ta kem pranë dhe fillimisht i them mirëmëngjes dhe faleminderit që keni gjetë kohë sot jeni bashkë me ne. Mirëmëngjes edhe për ju, faleminderit për ftesën. Zotri Tolaj, si është aktualisht gjendja me COVID-19 në Kosovë? Po e qetë, në përgjithësi është jashtëzakonisht e qetë, vetë fakti që numri i rasteve të identifikuar është i ultë, me qenë se nuk kemi numër të madhë të rasteve që janë hospitalizuar, dhe me qenë se jeta po zhvillohet në mënyrë plotësisht normale, atër mund të themi se situata me COVID në Kosovë është jashtëzakonisht e qetë dhe në kuadër të asaj që e presim në një periudhë të pas pandemisë. Në të njëjtën kohë është përhapur edhe gripi sezonali, cili me disa simptoma po manifestohet edhe është i pranëshëm tek qytetarët, mirë po si po shkon, si munden qytetarët me evitu këtë gripin sezonal dhe me i shpëtu, po them kushtimisht? Së pari është gati e pa mundur që në njërë absolute me evitu. Ne me gripin sezonal, ashtu si edhe me COVID-in, e kemi pa që infekcionet që përcillen përmes ajrit dhe të cilat atakojnë rrugët e frymarrjes, edhe masat më të ashpra të izolimit dhe të karantinimit nuk kanë arritur efektin e duhur. Madje, tani studimet që po bëhen edhe rreth përvojave me pandemin COVID-19, po del që gjithë ato kufizime, ato karantinime, ato mbyllje kanë qenë më shumë të dëmshme se sa që kanë pas ndonjë dobi dhe gjithashtu më tepër e kanë zgjatur pandeminë se sa që normalisht do të ishte zgjatur ajo. Edhe me gripin sezonal është e njëjta. Qëllimi i mbrojtjes ndaj këtyre infeksioneve, siç është gripi sezonal dhe infeksioneve tjera virale, është që të mbrojmë popullatat të cilat janë më të rrezikuara. Kjo kupton moshat shumë të reja dhe moshat e shtyra dhe ata me smundje kronike ose me smundje tjera shoqëruese të tipit të cilat mund të ndikojnë në mbarvajtjen e përgjithshme të smundjes të gripit apo të çfarëdo lloj infeksioni. Për këtë arsye dhe rekomandohet vaksinimi i moshave mbi 60 vjet, rekomandohet që tjetë në mënyrë të përvjetshme, në mënyrë që të kemi një nivel të imunitetit për popullatën e cila është e më rrezikuar. Për pjesën tjetër e popullatës, kuptohet, duhet që të kufizohen kontaktet, duhet që të kufizohet qëndrimet në ambient të mbyllura, gjë që duhet me e pranuar që popullata nuk e përfill në mënyrën e duhur, për derisa një problem shëndetësor nuk bëhet madhor dhe i cili në një mënyrë shkakton një farë lloj ndjenje të panikut dhe të rrezikut iminent për jetën. Paralelisht pjesa e vaksinimit, a janë duke u vaksinuar qytetarët vazhdimisht kundër të dyja viruseve, COVID-19 dhe virusit sezonal? Spari nuk ekziston asnjë lloj rekomandimi i cili e ndalon vaksinimin një kohshëm me të dy vaksinat. Nuk kam të dhëna, me qenë se ato dhëna i t'ju takoj në qendrave të vaksinimit në për nivellet e mjekësisë familjare, se sa është ky numër i të vaksinuarve, dhe sa është numri i të vaksinuarve edhe për njërën smundja, ashtu edhe për tjetërin, gjithsesi edhe për njërin infeksion dhe tjetërin, por duhet me pranu që numri i të vaksinuarve tash është dukshë me i vogël sa që këshim pas dëshirë, dërsa numri i vaksinave në dispozicion sa i përket gripit është gjithashtu i kufizuar. Për këtë arsye, sa herë që ballafaqohemi me periudhat si që janë muajt e ftoft, kur kemi numri më të madh të rasteve me gripin sezonal, apo
në periudhat kur kemi një ngritje të lehtë rasteve me COVID-19, kuptohet shtohen edhe apelet për të vaksinuar popullata. Sa i përket gripit sezonal, mund të them që tash është vonë, qëllimi i vaksinimit është të ndodhë në muajin tetor në ndorë, e ne në atë kohë zakonisht kemi gjithnjë mungesë të vaksinave, me qenë se furnizimi bëhet vonë për autoriteteve shëndetësore. Sa i përket vaksinimit me vaksinën kundër COVID-19, ende rekomandimet janë që mu këto grup moshat rizikuara, gjithësisht grupet e popullatës që kanë smundje tjera shoqëruese dhe që llogariten si më të rizikuara, që do duhet që të vaksinohen bile së paku edhe nga një herë në vit me vaksinën anti-COVID-19. Po përpos kësaj pjesës e rekomandimeve të vaksinimit, çka tjetër rekomandohet në këtë periudhë të gripit sezonal dhe të fluksit të asaj që ato gjithë janë të infektuar me gripin sezonal dhe me simptomat e tij, cilat rekomandime tjera përpos vaksinimit mund t'i japni sa i përket atyre shikuesve që mund të jenë duke na ndjekur edhe që kanë nevojë ndoshta për ndonjë këshill mjekësore sa i përket kësaj pjese në kushte dhe shtëpi ndoshta? Së pari ai ato rekomandimet që janë për të parandaluar infeksionin, sa më pak që të qëndrohet në ambient të mbyllur ku ka koncentrim të madh të njerëzve, në veçanti ata të cilët veten e konsiderojnë se i takojnë grupit të rrezikuar. Ata që kanë moshë të shtyrë mbi 60 vjeç ose ata që kanë ndonjë smundje kronike, qoftë të zemrës, sistemit nervor qendror, të sistemit imunitar, ndonjë smundje maligne apo të ngjashme. Në anën tjetër, sa i përket rekomandimeve në qoftë se tashmë janë të infektuar, regjimi i shtratit, gjithsesi qëndrimi brenda në shtëpi, kompenzimi i lëngjeve, marrja vitamineve, në veçantë vitaminës C, përdorimi i paracetamolit për problemet e temperaturës ose të dhimbjes së muskujve, së tyneve ose të kokdhimbjes që këto infeksione zakonisht manifestojnë. Atëherë janë të mjaftueshme. Ajo që është rekomandimi kryesor i çdo infektologu, mendoj edhe i çdo profesionist shëndetësor, është që të kursemi nga vetmjekimi me antibiotik. Fillimi i hershëm i trajtimit me antibiotik në mënyrë të panevojshme, në fakt shkakton dy probleme. Së pari mund të shkaktojë efekte anësore tek personi që po i merr ato. E dyta mund të shkaktoj një rezistencë që më vonë kur të na nevojitet ai antibiotik për atë individ të jetë jo i efektshëm, dhe në nivelin e tretë shkakton shpenzime të panevojshme. Për këtë arsye, mjekimi, vetmjekimi të kufizohet vetëm në këto masa të cilat që prej kohësh i rekomandojmë dhe i dinë edhe popullata e tërë, ndërsa në qofë se situata është pak më serioze, në veçanti në qofë se bëhet fjalë për këta personat cilët i takojnë kategorive që i përmenda, atër të kërkohet ndihma i mjekut. Zotëri Tolaj, njëkohësisht unë të falenderoj për gjitha këto këshilla mjekësore, por edhe për informacionet më konkrete sa i përket gjendjes aktuale rreth vaksinimit dhe rreth këtyre dy sëmundjeve. Unë të falenderoj shumë edhe njëherë, edhe faleminderit shumë për kohën dhe për krejt informacionet. Faleminderit edhe ju. Gjithë mirë. Ardi dhe pranvera, ishim në një lidhje direkte me dhe bisedën që i zhvillua me zotri Ilir Tolaj, me cilin biseduam krejt lidhur infektimeve dhe vaksinimet kundër COVID-19, por dhe kundër gripit sezonal, kurse unë nga kjo bisede kaloj linjen të kjo në studio. Faleminderit shumë, Sofi, apo ashtu edhe doktorit për gjithë këto informacione, dhe ne kështu dal nga dal kemi arritur në fund programit për ditën e sotme. Të shihemi sërish nesër, mirupafshim dhe ditë mbar për ju. Mirupafshim.